Ky 100 vjetori I pavarësisë ka sjellë për herë të parë në vendin tonë një nga kuzhinierët shqiptar më të shquar në botë, Rener Rexhepi. Për 3 vjet rresht ai mbajti postin e kuzhinierit më të mirë në botë, ndërsa prestigjioza botërore Times 2012 e renditi në kopertinën e saj të 11-të në listën e 100 njerëzve më me influencë në botë. I ftuar në një nga restorantet në kryeqytet në një konferencë për shtyp, Rener Rexhepi ka rrëfyer çelësinë e suksesit të tij në botë. Albania and the history that my family has with this country. So Mendoj se suksesi im ka të bëjë me faktin që un jam rritur në një familje që vjen nga një vend shqiptar si Tetova. Mënyra se si hanim dhe si gatuanim më bëri të bëhem I famshëm dhe të hapja restorantin tim. Interesante është gatimi I shijes së një rajoni të cilit I përket. Njerëzit mund të festojnë me shijet nga vendi I të cilit I përkasin dhe t'i vendosin këto në një mënyrë për të parë të ardhmen. Siç dihet nga mediat, një nga kuzhinierët më të famshëm në botë për stilin e gatimit që bën, për nivelin e kuzhinës daneze që ka ngritur dhe për ingredientet që ka zbuluar në natyrë, duke pas parasysh të gjithë bimët e egra edhe specie të tjera që janë zhdukje, që ai përdor. Kuzhinieri me origjinë nga Tetova, me babain shqiptar dhe nënën daneze, u bë I famshëm fal recetave të tij të gatimit në restorantin Noma në Danimark.